Në dalim nga 10 vjet më parë, kur fasoneria zinte një vend të rëndësishëm në ekonominë e Tiranës, sot janë teknologjia dhe inovacioni, krahas turizmit, fushat që po çojnë përpara ekonominë e qytetit. Në ceremoninë e diplomimit të studentëve të shkollës së shkencave kompjuterike, Holberton School, kryebashkiaku i Tiranës Erjon Veliaj, tha se në pak vite, ekonomia e kryeqytetit ka pasur një transformim të jashtëzakonshëm fal teknologjisë. Tani kemi kruar një ekosistem, por nuk kemi të bëjmë vetëm me disa raste suksesi që janë përjashtim nga rregullit, tani ky sukses po bëhet rregull. Kjo do thotë që është e mundur jo brenda një gjenerate, jo brenda një shekulli, jo madje as brenda një dekade, në pak vite me Vullnet dhe me operator tillë si Holberton dhe shumë të tjerë që janë bashkuar këtë ekosistemi, qyteti ndryshoi nga kështu. Veliaj nënvizoi se sot Tirana ka një komunitet të rëndësishëm të teknologjisë e informacionit, teksa bëri edhe një krahasim me përplasjet politike në kuvend. Kur shikoj se si shqyej një mikrofon një gruaje brenda edhe një ndes parti politike, ti kupton sa duhet të çmuar ai komunitet fakt që i ka vlerat e respektit, të dashurisë, të inkurajimit të tjetrit, të trajtimit të suksesit tjetrit si suksesi yt dhe të sfidës tjetrit si sfida jote. Ambasadori i Mbretërisë së Bashkuar në Tiranë, Alistair King Smith, u shpreh se Tirana po lëgjurm për të ardhmen. The things that you're doing here in Tirana are great. Gjërat që ju po bëni këtu në Tiranë janë të mrekullueshme dhe unë mendoj se Tirana do të jetë një gjurmë e vërtet për të ardhmen. Gjithashtu mund të jetë një laborator teknologjik, jo vetëm për Evropën juglindore, por pjesë e rrjetit global. Drejtoresha ekzekutive e Holberton School, Migena Schroeder, vlerësoi mbështetjen e Bashkisë së Tiranës ndaj startupeve të reja në fushën e teknologjisë e informacionit.